Surja Taha, Mekase, 135 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Taha. Ne nuk ta kemi shpallur Kur'anin ty, o Muhammed, për të të munduar, por që të jetë kujtes për atë që ka frikë nga Allahu. Ai është zbritur nga krijuesi i tokës e i qijeve të lartë. I gjithë mëshirëshmi mbifron, ungrit si i takon madhërisë të tij. Ati i përket çka në qijej e çka në tokë, si edhe gjithë çka që gjendet midis tyre e gjithë çka që ndodhet nën tokë. Edhe nëse ti flet me Zë të lartë, është e kotë, sepse ai me të vërtet i di sekretet edhe më të fshehta. Allahu nuk ka zot tjetër përveç ti. Ai ka emrat më të bukur. Ai ke dëgjuar historinë e Musait? Kur pa një zjarr, ai i tha familjes së vet: "Rrini këtu, sepse pash një zjarr. Ndoshta mund t'ju sjell një urë të ndezur ose të gjej pranë ti ndonjë udhërrëfyes." Kur arriti te zjarri, një zë e thirri: "O Musa, në të vërtet, unë jam Zoti yt. Prandaj, hiqin allanet, sepse ndodhesh në luginën e shenjë të Tuvas. Unë të kam zgjedhur ty, prandaj, dëgjo atë që po të shpalet. Me të vërtet, unë jam Allahu, s'ka Zot tjetër përveç meje. Prandaj, vetëm mua më adhuro dhe kryej faljen për të më kujtuar mua. Ora e kiametit do të vijë me siguri, por unë e mbaj tepër të fshehur që secili të shpërblehet për atë që ka bërë. Prandaj, mos e lër atë që nuk beson në të ditën e kiametit dhe që jepet pas epsheve të veta të të nxjerrë nga rruga e drejtë, për ndryshe do të humbisje. Ç'është ajo që mban në dorën e djath, o Musa?" Ai u përgjigj: "Ky është shkopi im, me të cilin mbahem dhe shkund gjethe për dhente mia. Më shërben edhe për punë tjera." Allahu i tha: "Hidhe atë, Musa." Ai e hodhi atë dhe me njëherë shkopi u bë gjarpër që zvarritej. Allahu i tha: "Merre atë dhe mos u frikso. Ne do ta kthejmë në gjendjen e tij të mëparshme. Fute dorën tënde nën sjetull. Ajo do të dalë bardh, pa kur farë së mundjeje. Ja, kjo është një shenjë tjetër për të të treguar ty të tjera mrekullit tonat, edhe më të më dha." Shko te faraoni. Ai me të vërtet i ka shkelur të gjithë kufinjit. Musa i tha: "O Zoti im, zgjeroma krahërorin tim, lehtësoma punën time, dhe zgjidhma nyjen e gjuhësime, që ata të kuptojnë fjalën time. Më jep një ndihmës nga familja ime, Harunin, vëllan tim. Më rrit fuqin në përmjet ati dhe bëma ortak në punën time, që të thurim shumë lavde për ty e të të përmendim ty vazhdimisht. Vërtet, ti do të jesh gjithnjë mbikëqyrësi ynë." Allahu tha: "Kërkesa jote u plotësua, o Musa. Edhe më parë, ne të kemi bërë mirë ty, kur i frymzuam nënës tënde atë që ju frymzua. Vëre atë foshnjën në një sënduk e hidhe në lum. Lumi do ta nxjerrë në breg e atë do ta marrë një armiku im dhe armiku i tij. Unë kam hedhur në ty dashurinë time që të rritesh në nësyrin, kujdesin tim." Kur shkoi motra jote e tha: "A donit ju tregoj dikë që do të kujdeset për atë? Ne të kthyem te nëna jote, që ajo të gëzohej
dhe të mos pikëllohej më. Pastaj, ti vrave një njeri. Por ne të shpëtuam nga brenga dhe të vum në sprova të shumta. Ti qëndrove me vite të tëra midis banorve të Medjenit, pastaj erdhe sipas porosisë së caktuar, o Musa. Unë të kam zgjedhur ty për vete. Shkoni, ti dhe vllai yt, me mrekullitë e mia dhe mos rreshtni së përmenduri mua. Shkoni te faraoni. Ai me të vërtet i ka shkelur të gjithë kufijt. Flitini ati fjalë të buta, se ndoshta kujtohet a friksohet. Ata than: O Zoti ynë, ne kemi frikë se ai do të na dënoj me një herë, ose do të ndërkrehet më tepër. Allahu tha: Mos u friksoni. Në të vërtet, unë jam me ju, dëgjoj dhe shoh. Shkoni tek ai dhe i thoni: Ne të dy jemi të dërguarit e Zotit tënd. Lëshoj të bijtë e Izraelit që të vinë me ne dhe mos i mundo. Ne të kemi sjell ty një shenjë nga Zoti yt. Paqe mbi atë që ndjek rrugën e drejtë. Vërtet, neve na është shpallur se dënimi do të godas çdo që i mohon shenjat e Allahut dhe i kthen shpinën të dërguarve të tij. Faraoni tha: E kush është Zoti juaj, o Musa? Musaj tha: Zoti ynë është ai që çdo gjëje i ka dhënë trajtën e vet e pastaj e ka udhëzuar. Faraoni tha: Si është gjendja e brezave të mëparshëm? Musaj tha: Dijenia lidhur me ta gjendet te Zoti im në libër. Zoti im nuk gabon dhe nuk harron. Është ai që tokën e ka bërë shtrat për ju, që ju ka shtruar rrugët nëpër të dhe që lëshon ujë nga qielli, me qëllim që nëpërmjet tij të rriten shumë lloje bimësh të ndryshme. Hani dhe kullotni bagtin tuaj. Këto me të vërtet janë shenja për ata që janë mendar. Ne ju kemi krijuar prej tokës. Aty do t'ju kthejmë dhe nga ajo do t'ju nxjerrim edhe një herë tjetër. Ne ja treguam atij faraonit të gjitha shenjat tona, por ai i mohoi, nuk pranoi të besonte dhe tha: O Musa, a ke ardhur që të na nxjerrësh nga toka jon me magjinë tënde? Ne do të të sjellim ty një magji të ngjashme. Cakto midis nesh dhe teje një takim në një vend të sheshtë ku nuk do të mungojmë as ne, as ti. Musaj tha: Takimi me ju është në ditën e kremtës dhe njerëzia le të bëhen para dite. Faraoni u largua, i mblodhi magjistarët e vet e pastaj erdhi. Musaj u tha atyre: Të mjerët ju, mos trilloni gënjeshtra për Allahun, duke bërë që ai t'ju shkatërrojë me dënim. Do të dështojnë me siguri ata që trillojnë gënjeshtra. Ata diskutuan me njëri tjetrin për punën e tyre, duke përshpëritur fshehurazi. Njëri prej tyre tha: Në të vërtet, këta, Musaj dhe Haruni, janë dy magjistar që duan t'ju shporin nga toka juaj me magjitë tyre dhe të shkatërrojnë fen tuaj teje të mirë. Prandaj, bashkojeni magjitë tuaja dhe ejani me radhë. Do të fitoj sot ai që ka e përsi. Ata than: O Musa, ose hidh ti, ose të hedhim ne të parët. Ai tha: Jo, hidhni ju. Dheja, tek i dukeshin ati i litarët dhe shkopinjt e tyre se por endinin vërtet, për shkak të magjisë tyre. Atëherë, Musa i ndjeu frikë në vetvete. Ne, i tham, mos u frikso, se në të vërtet, ti do të fitosh. Hidhe atë që mba në dorën e djathtë, do të gëlltis gjithë shka që kanë bërë ata, sepse ajo që kanë bërë ata është vetëm një mashtrim i magjistarve. E magjistari
nuk do të ketë sukses kudo që të gjendet. Atëherë, magjistarët ranë në sejgjde dhe thanë: ne besojmë në Zotin e Harunit dhe Musait. Faraoni tha: çfar? Ju besuat atë para se t'ju jap leje unë? Në të vërtet, ai është mjeshtri juaj që ju ka mësuar magjitë. Unë do t'ju akëpuz duart dhe këmbët tuaja të këmbyara dhe do t'ju varë në trungjet e hurmave. Ju do t'a merë një vesh me siguri se cili prej nesh është më i ashpër dhe më ngulmues në ndëshkim. Magjistarët u përgjigjen: ne kur nuk do të të japim ty përparësi ndaj provave që na kanë ardhur neve dhe ndaj ati që na ka krijuar ne. Prandaj, gjyko si të duash. Ti gjykon vetëm në jetën e kësaj bote. Ne besojmë në Zotin ton, që të na i falë gabimet dhe magjit për të cilat na ke detyruar ti. Allahu është më i miri dhe i përjetëshmi. Atë që i paraqitet Zotit të vetë si keqbërës, sigurisht që e pret xhehenemi, ku as nuk do të vdes e as nuk do të jetoj. Ndërsa kush paraqitet tek ai si besimtar e që ka bërë vepra të mira, do të ngrihet në shkallë të larta, në kopshtet e Adnit, në për të cilat rrjedhin lumej. Ata do të qëndrojnë aty përjetësisht. Ky është shpërblimi për atë që është i dëlir nga mosbesimi. Ne, i tha Musait, udhëton natën me robrit e mi. Hapu atyre një rrugë të tharë në përdet dhe mos u frikso se do të të kapë ndokush e as se do të mbyteni. Faraoni i ndoqi ata bijtë e Izraelit me ushtrinë e tij, por deti i mbuloi ata me dallgët e mëdha. Faraoni i solli humbje popullit të vet dhe nuk e çoi në rrugë të drejtë. O bijtë e Izraelit, ne ju shpëtuam nga armiku juaj, bëm beslidhje me ju në anën e djathtë të turit dhe ju zbritëm man dhe thëllëza. Hani nga ushqimet e shijshme e të lejuara, me të cilat ju kemi furnizuar, dhe mos e kapërceni kufirin, për ndryshe do t'ju zër zemrimi im. Ai të cilin e zë zemrimi im është i humbur. Vërtet, unë jam falës për atë që pendohet, beson e bën vepra të mira dhe pastaj qëndron në rrugë të drejtë. Përse nxitove para popullit tënd, o Musa? Musai tha: ja, ata shkojnë pas gjurmëve të mia, e unë nxitova te ti, o Zoti im, për të fituar kënaqësinë tënde. Allahu tha: ne e vum në provë popullin tënd gjatë mungesës tënde, e Samiriu i nxorri ata nga rruga e drejtë. Musai u kthye te populli i vet, i zemëruar dhe i pikëlluar. Tha: o populli im, vall, a nuk ju dha Zoti juaj një premtim të mirë? A mos ju duke gjatë koha e përmbushjes së premtimit? Apo dëshironi që t'ju godas zemrimi i Zotit tuaj? Prandaj nuk i jeni përmbajtur premtimit që më dhat? Ata u përgjigjen: ne nuk e kemi thyer premtimin që të patëm dhënë me vullnetin ton, por qem të ngarkuar rënd me stolit e popullit të faraonit. Andaj i hodhëm ato në zjarr për t'u lehtësuar. Po kështu i hodhi edhe Samiriu. Dhe nga këto, a i bëri një trup viçi që pëlliste. Atëherë tha: ky është Zoti juaj dhe Zoti Musait. A i Musai ka harruar t'ju tregoj për të. Val, a nuk e shihni në ta se viçi nuk u drejton dhe atyre as një fjalë, dhe nuk ishte në gjendje të sillte kur farë dëmi apo dobije? Ndërko, Haruni u kishte thënë atyre qysh më parë: o populli im, kjo është vetëm një provë për ju. Zoti juaj
është i gjithë më shirëshmi, andaj ndiqmëni mua dhe dëgjoni urdhërin tim. Ata u përgjigjen: ne do t'i lutemi atij derisa të na kthehet Musaj. Musaj tha: o Harun, ç'të pengoj ty kur i pe ata se kishin humbur që të vijet tek unë? A mos e kundërshtove urdhërin tim? Haruni tha: o biri i nënës ime, mos më ka për mjekre as për koke. Unë kisha frikë se do të thoje ke mbjell për çarje midis bijve të Izraelit e nuk i ke mbajtur porositë mia. Musaj tha: si është puna jote, o Samiri? Samiriu u përgjigj: unë pash atë që ata nuk e panë. Mora një grusht nga gjurmët e të dërguarit dhe atë e hodha mbi viçin, dhe kështu më nxiti vetja e keqja ime. Musaj tha: atëherë, ik. Tër jetën do të të duhet të thuash, mos më prekni. Por të është caktuar një premtim, i cili do e mos do të zbatohet. Shikoje Zotin tënd që ti e ke adhuruar vazhdimisht. Ne do ta djegim e pastaj do ta hedhim në det hirin e ti. Në të vërtet, Zoti juaj është vetëm Allahu, s'ka Zot tjetër përveç ti. Dituria e ti përfshin çdo gjë. Kështu pra, ne po të të tregojmë ty, o Muhammed, disa histori të së kaluarës. Ky Kur'an që të kemi dhënë është një këshill nga ana jonë. Kush shmanget nga ai, në ditën e kiametit do të mbartë nga rkesë të rëndë, që do të mbetet për herë. Sa bare keqe që do të jetë ajo në ditën e kiametit. Ditën kur do të fryhet në sur, pikërisht atë ditë do t'i tubojmë të liqtë me sy të zgurdulluar duke i përshpëritur njëri tjetrit. Ju keni qëndruar në dynja vetëm 10 ditë. Ne e di më mirë se ç'do të thonë ata në ditën e kiametit, kur më i mençuri prej tyre do të thotë: ju keni qëndruar vetëm një ditë. Kur të të pyesin ty, o Muhammed, për malet, thuaj: ato do t'i bëj hi e pluhur Zoti im, ndërsa toka do të bëhet fushë shkret, nuk do të shohësh në të as lugina, as brigje. Atë dit, ata do të shkojnë pas thirësit, pa ju shmangur do të ati dhe do t'i ulin zërat para të gjithë mëshirë shmit. Ti nuk do të dëgjosh tjetër veç pëshpëritjes. Atë dit nuk do të bëj dobi ndërmjetësimi i askujt, përveç ndërmjetësimi të ati që i jep leje i gjithë mëshirëshmi dhe që i është pranuar fjala. A i e di çka para tyre dhe çka pas tyre, kurse ata nuk mund të ngërthejnë dijenin e Allahut. Fytyrat do t'i përulen të gjallit, të përjetëshmit, mbajtësit të çdo gjëje, dhe sigurisht do të humb ai që do të mbartë pa drejtësi. Ndërsa ai që bën vepra të mira dhe është besimtar, nuk do të druaj nga padrejtësia, as nga paksimi i asaj që i përket. Dhe kështu, ne e kemi zbritur Kur'anin në gjuhën arabe dhe i kemi shpjeguar para lajmërimet që ata t'ua vënë veshin. I lartësuar qoftë Allahu, sunduesi i vërtet. Mos nxito për ta lexuar Kur'anin para se të përfundoj shpallja e tij dhe thuaj: o Zoti im, shtoma dijenin. Ne bëm beslidhje edhe me Ademin më parë, por ai harroi sepse nuk ishte i vendosur. Kur u tham engjëve për uluni në sejdë para Ademit, të gjithu për ulën, përveç Iblisit, i cili nuk pranoj. Pastaj tham: o Adem, me të vërtet që ky është armiku yt,
dhe i grua sa ate. Prandaj, mos e linit ju nxjerr kursesi nga xheneti, se pastaj do të vuani në mjerim. Këtu nuk do të mbetesh kur as i uritur e as i zhveshur, dhe nuk do të kesh as etje, as vap, por djalli e cyti. O Adem, a do të të tregoj pemën e përjetësis dhe të një mbretërimi që nuk zhduket? Kështu, ata të dy, Ademi dhe Havaja, hëngrën nga ajo pemë e undërgjegjësuan për lakuriqësinë e tyre, prandaj nisën të mbulohen me gjethet e xhenetit. Ademi nuk e zbatoi urdhërin e Zotit të vet, kështu që devijoi nga rruga e drejtë. Pastaj, Zoti i tij e zgjodhi atë, ja pranoi pendimin, e udhëzoi dhe tha: "Zbritni prej xhenetit që të dy, Ademi dhe djalli. Do të jeni armiq të njëri tjetrit. Kur t'ju vi udhëzim nga ana ime, kush do t'a pasoj udhëzimin tim, as nuk do t'humb, as nuk do të bjerë në mjerim. Kush do që i kthen shpinën këshillës ime, do t'ketë jetë mjeruar, dhe ne, në ditën e kiametit, do t'a ringjallim të verbër." Ai do të thot: "O Zotim, përse më ringjallë të verbër, kur unë kisha shikuar më parë?" Allahu do t'i thot: "Kështu të erdhen shenjat tona, dhe ti i harrove ato, e po kështu sot do t'jesh i harruar. Kështu e ndëshkojmë ne atë që e tepron me gjunahe dhe nuk beson shenjat e Zotit të ti, e dënimi në jetën tjetër, në të vërtet, është më i ashpër dhe më i qëndrueshëm. A nuk e kanë marrë vesh ata se sa e sa brezni ne i kemi zhdukur para atyre, aty ku ecin në përvendet e tyre sot? Me të vërtet, në këtë ka tregues për njerëzit e mençur." Sikur të mos ishte një fjale më parshme nga Zoti yt dhe një afat tashmë i caktuar, dënimi i tyre do të ishte shpejtuar. Prandaj, duroje, o Muhammed, atë që thon ata, dhe lavdëroje me falenderim Zotin tënd para lindjes së diellit dhe para perëndimit të tij. Lavdëroje atë edhe në orët e natës, edhe në skajet e ditës, që të mund të kënaqesh. Mos e hidh shikimin në të mirat kalimtare që ne u a kemi dhënë disave prej tyre, si stoli të jetës së kësaj bote, për t'i dhënë ata në provë. Shpërblimi i Zotit tënd është më i mirë dhe më i qëndrueshëm. Urdhëroje familjen tënde që të falë namazin dhe këmbëngul për këtë. Ne nuk të kërkojmë ty ndonjë ushqim, jemi ne që të ushqejmë. Përfundimi i lumtur qëndron në frikën ndaj Allahut. Ata thonë: "Përse të mos na sjellë ai ndonjë shenjë nga Zoti i tij? A nuk u erdhi atyre sqarimi për atë që gjendej në shkrimet e lashta? Sikur ne ti kishim shkatëruar ata para kësaj, ata me siguri do të thoshin: 'O Zoti ynë, sikur të na kishe sjellë një të dërguar, vërtet që do të kishim ndjekur shpalljet tuaja para se të poshtroheshim dhe turpëroheshim.'" Thua ju, o Muhammed, të gjithë presin. Andaj, prisni edhe ju, dhe do ta kuptoni se kush janë ithtarat e rrugës së drejtë dhe kush është i udhëzuar drejt.